për të ndryshu ligje i zgjedhjeve? Absolutisht, ndryshimi ligjit për zgjedhjet e përgjithshme është i domosdoshëm, për shkak se ky ligj tashmë është mjaft i vjetruar, shumë prej dispozitave të tij janë problematike dhe një ndryshim rrënjësor i ligjit do të mund të përmirësonte edhe gjithë procesin administrimit të zgjedhjeve. Dhe kjo çështje është iniciuar të qysh prej vitit 2011, atëherë në kohën kur kishim një ngërshë në zgjedhjen e presidentit dhe marrëveshja që ishte ndërmjet partive politike për zgjedhjen e presidentes Yahya Aga, parashit dhe thotë ndryshimin e ligjit për zgjedhjet e përgjithshme dhe ndryshimin e ligjit për zgjedhjen e presidentit dhe kushtetutës, për shkak se ndryshimi i zgjedhjes e presidentit kërkon edhe ndryshimin kushtetuese. Gjithçka ka qenë gati, por prej asaj kohe asnjëherë deri më tani nuk janë miratuar këto ndryshime, pavarësisht që vazhdimisht ka pasur grupe punuese, personalisht kam qenë i pjesëmarrshme në gjitha prej këtyre grupe punuese, por që asnjëherë nuk ka pasur vullnet prej partive politike që të miratojnë këto ndryshime. Po ashtu edhe në drejtim të votimit të persona nga jashtë vendit, kërkohet që të ketë ndryshime, për shkak se kemi parë që shumë procedura burokratike po e vështirësojnë dhe po janë barriera për votuesit jashtë vendit që të votojnë, qoftë për shkak të probleme me postën, probleme të tjera të cilat kanë bërë që drejta e tyre të punojnë. Shpeshherë po përmendën problemet, po nuk po diskutohet shumë edhe për hapësirat e mëdha të manipulimit të votimit nga jashtë, që pa dyshim është një hapësirë blanko për manipulim. Dhe kjo është dëshmuar në disa raste, ai rasti më eklatant është i komunës së Istogut, ku aty të thotë qytetarët të cilët janë konfirmuar prej PEZAP-s, nuk kanë mundur të gjejnë thotë në 62 telefonata të cilat i kanë bërë, vetëm dy kanë qenë persona kosovar, do që kanë shtetësitë Kosovës, të tjerë kanë qenë krejt fiktiv, me identitetin të cilët është manipuluar, dhe madje këto vota të njëjtat në raundin e parë ishin pranuar për asamblist, për do thot për antarët e kuvendit komunal, dhe ka probleme tjera dhe sa i përket të drejtës së votës, për shkak se për votim nga jashtë vendit, lejohet edhe personat të cilët kanë hequr ta zënë dorë prej shtetësisë Kosovës, mirë po vetëm për faktin pse kanë lidhur në Kosovë, këtyre ju lejohet sërish të votojnë. Pastaj personat të cilët ju kanë lindur njëri prind në Kosovë, ata kanë të drejtë të votës nga jashtë vendit. Do thotë, edhe ligjërisht ka shumë mundësi të manipulimit dhe të cilat janë në kundërshtim të hapur të ligjit për zgjedhjet me kushtetutën, për shkak se kushtetuta lejon vetëm për shtetasit e Republikës së Kosovës. Kurse ligji ju mundson edhe atyre që nuk janë shtetas që të votojnë. Dhe kjo është një problem shumë i madh, i cili e dëmton të gjithë procesin zgjedhor nëse kjo do thotë abuzohet. Dhe për këtë arsye, një ligj i tillë do duhet që të kalonte në për konsultime të gjëra publike, të mirej pajtueshmëria e partive opozitare, shoqërisë civile, madje do duhet që pasi që kuvendi ta formalizon të ligjin, të dorëzoj edhe në Komisionin e Venetikut për të marrë një opinion nga ta nëse ky ligj është në përputhje me standardin ndërkombëtare, e jo që qysh në seancën e parë, pas konstituimit të kuvendit, pa miratuar një agendë legislative qeveria, pa e diskutuar me publikun dhe pa duke qenë do të thotë ndryshime parciale dhe jo të përgjithshme për ta me qëllim për ta përmirësuar procesin zgjedhor, por me të vetëm qëllim për të fituar një grosh votash më shumë për lëvizjen vetëvendosje, nxitohet me këtë ligj për të miratuar dhe kjo është nuk mund t'i them ndryshe përveç një shantazh i hapur që po i bëhet partive opozitare për të zgjedhur presidentin, ndonë se kjo është një keqpërdorim për shkak se të paktën LDK tregoj një vullnet që tjetë konstruktive në këtë proces, dhe tani unë nuk po mujtë të kuptoj ndryshe përveç se kjo do të mund të ishte edhe kundër produktiv. Pra edhe ata deputet të cilë kam pasur gatishmëri të qëndrojnë, të marim pjesë në zgjedhjen e presidentit, pavarësisht nëse do të votonin kundër, kjo iniciative zotrit Kurti mund të shtyjë ata do thot drejt tërheqës për të marrë pjesë në votim, si kurse ai po dëshiron me qëllim ta dështoj proceset e zgjedhjes së presidentit, apo që të tentoj të marrë merita për vete se ai e bëri zgjedhjen e presidentit për mes këti ligji, pra ku i detyroj partitë opozitare të qëndrojnë në kuvend. Kështu që kjo formë është e papranueshme, edhe bëj thirrje që të tërhiqen sa më parë prej kësaj iniciative
për shkak se është e dëmshme për demokracinë, është e dëmshme për procesin zgjedhor, okay. Nuk i ka frymën e ndërtimit të konsensusit,